fshatjeton gjysma popullsisë. Bujqësia jep 20% prodhimit brendshëm. Dhe do t'japin edhe 50 milion euro në vit për rrjetin kullus, për sistemin vaditës, për mekanikën bujqësore. Ja e parë që do bëj, ka thënë Gjyqi Pasha, do e taksën e qarkullimit 320 lek për litër, që të bjerë çmimi ke 1200 lek. Lulzim Pasha ka thënë 30.000 lek çdo muaj për 5 vite me radhë. Pse? Duam të shtojnë lindjet. 2020-a vdekjet ishin më të mëdhaja se lindjet. Pasha ka thënë të gjitha familjet me të ardhura nën 640.000 lek të vjetra në muaj, tarifën e shkollës do ja paguaj shteti. Dhe të njëjtën gjë do të bëj deri në 50% për familjet me mbi 640.000 lek. Sikurse do ju subvencionohen kredit, interesat e kredive për shtëpi. Çifteve treja. Nuk do të paguajmë më 13.5%. Çdo njëri nga ne kur punsohet paguam 13.5%. Do paguajmë 9%. Kjo është lehtësim edhe për punëdhënësin. Pse? Nuk do paguaj edhe ai 13.5%. Do paguaj 9%. Në të gjithë rajonin taksa është taksë shesht 10%. Ne do ta çojmë 9% që të rritim investimet tuaja. Që të hapim vende pune.